tonë masivisht edhe me shku në Kosovë, diasporë, mërgatë, gjithë së bashku edhe me votuar. Me votuar Albin Kurtin, sepse arsyeja shkaku Kosova e, po foli seriozisht është ose numron ose përjeton ditë të vështira. T'i dalim zot Kosovës edhe atë. Vendlindja thret, ardhë koha viteve 90-ta, 99-ta, tash prapë se prapë përsëritet, e, që mos na marrin Kosovën e dashur njerëz që nuk ja vlen me udhëheq edhe nuk ja vlen me organizue e, që po i thonë ta e, partitë e tjera ose që po i thonë e, e tjera, e tjera, s'po di qysh me qujt tash, veç kryesore, masivisht në zgjedhje, kom, me bicikleta, e, zhagaz, unë të me shku se ku kryshe në ushtarak djedhë zhagaz me shku, me kjerë, me çka të ke mundësi, masivisht, asnjë s'du më falit, krejt mërgatën du me pa në Kosovë. Qysh e zgjidhni problemin, çka bëni është problemi juve, atje du m'ju pa. Faleminderit.